Një tragedi e dyfisht ka ndodhur sot në Konispol të Shqipërisë, ku një 69 vjeçar ka vrarë me sapat bashkëshorten e tij pas një konflikti të momentit. Pas kësaj 69 vjeçari është kapur me të birin 40 vjeçar dhe gjatë debatit, djali e ka shtyr babain nga shkallët e banesës. Babai ka humbur jetën në vend për shkak të plagëve të marra. Ky është njoftimi i policisë. Rreth orës 7 në fshatin Shalës, Konispol, dyshohet se gjatë një konflikti për motive të dobta në banesë, shtetasi HI, 69 vjeç, ka vrarë me mjet prerës, dyshohet sapat, bashkëshorten e tij, shtetasen SHI, 66 vjeçare. Më pas shtetasi HI, dyshohet se është konfliktuar me djalin e tij, shtetasin KI, rreth 40 vjeç, i cili e ka shtyr shtetasin HI nga shkallët e banesës. Si pasojë e dëmtimeve, shtetasi HI ka humbur jetën në vendngjarje. Shërbimet e stacionit të policisë në Konispol pas njoftimit të marrë kanë shkuar me njëherë në vendngjarje, ku kanë bërë të mundur kapjen dhe shoqërimin në ambientet e policisë të autorit të dyshuar, shtetasit KI. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe në ndrejtimin e prokurorisë, po punon për sqarimin e plotë të rrethanave të ngjarjes.